Ninja, ninja se pomina, no! Sa është e rrezikuar tradita shqiptare, ose sa ka ndryshuar tradita shqiptare? Për këtë temë do të flasim këtë javë në emisionin Voyage. Se tradita shqiptare sot është më e rrezikuar se kur më parë. Pse është e rëndësishme për identitetin kombëtar të shqiptarëve ruajtja e traditës? E kanë shqiptarët akoma pikë të fortë në traditë, mikpritjen, lindjen e fëmijut, ceremoninë e dasmës dhe ritin e vdekjes, muzikën dhe ushqimin tradicional. Goj ka pje, goj ka pesh, poja lidhi gojën e almikit me kërpesh. Në Voyage, shfaqet filmi dokumentar që sjell ritin e verzës në Opoj, ndërsa në studio diskutojnë Zymer Neziri, epikolog, Bashkim Lajçi, etnolog dhe Bleona Kurteshi, sociologe. Diçin, emisionin Voyage me gazetarin Korablecaj. Ju pres të djelen në orën 25 në emisionin Voyage në Radio Televizionin e Kosovës.